אליף בצד שהיא פחת דלדה רוזה סינשין סונדון טוב זו אין חיים פחות כפלה ממנון הוואו אליף בצד שהיא פחת דלדה אסלאמו עליכום ורחמת אללה וברכתו. Takohemi së bashku për të vazhduar rrugëtimin tonë në lidhje me shkronjat e Kur'anit të ndershëm. Por se sot, para se të marrim një shkronjë të re, do të marrim një regull të re. E cila, si që kemi thënë, tek sukuni është shumë e lehtë, por se në kryen punë shumë për të lexuar Kur'anin rrjedhshëm edhe bukur. Ajo regull është që në gjuha arabe për dallim prej gjuhës shqipe, ka disa shenja që i përdorim si zanore. Kemi thonë fetha, kesra edhe damme. Përveç këtyre gjuha arabi ka dhe disa vokalit të gjata. E sot do të marim vokalin e gjatë të parë, e që është vokali i gjatë u. Vokali i gjatë u. Gjithsejt janë tri vokale të gjata. Ne sot po përmendim u. Si formohet vokali i gjatë u? Dëgjoni mirë. Kur shkronja është e vokalizuar me damme. Dhe pasaj, në dhënë këtu, në vije vavi i pa vokalizuar. Nuk ka vavi e, nuk ka i, nuk ka u, nuk ka sukun. Më thonë, kemi të kjartë, vje i vetëm vove, pa vokal. Me këtë rast, shqiptohet u e gjatë. Sa? Sa duhet me u gjatë? Sa dy takte. Një takte është? Një takte është. Prandaj, e zgjasim u. U. Kemi të kjartë këtu? Shkronja D. Kur ka dëmme, pasaj vije vavi, cili përmenëm lartë, është kusht të mësket as fetha, as kesra, as dëmme e as sukun, atër e zgjasim, duke thënë, du, ha? Gzim, shkronja D. Kur ka dëmme, dhe pasaj në vije vavi. Si duhet lexuar me këtë rast? Vu. Bukur shumë. Albana, shkronja R. Kur ka dëmme dhe pasaj në vije vavi. I pa vokalizuar dhe pa sukun. Si duhet ta lexojmë R, apo? Jo, R. R. Domethënë, kjo e sodit është e kundërta e asaj që kemi përmend shkurt. Kjo e sotit gjatë. Kemi të kjartë, nida, shkronja zë, kur ka dëmme, dhe pasaj vije vavi i pa vokalizuar dhe pa sukun. Si duhet të lexojmë këtë rast? Duhet lexuar zu. Zu e gjatë. Shkronja uë, kur ka dëmme dhe pasaj vije një vav tjetër i pa vokalizuar minire, si duhet ta lexojmë me këtë rast? Vu. Vu. Apo? Vu. Vu. Ashtu se kemi thonë gjuha arabe nuk ka V, por ka W. Vu. Amar, shkronja J, kur është e vokalizuar me damme, dhe pasaj na vije një vav i pa vokalizuar, si duhet ta lexojmë? Ju. Ju, bukur shumë. Dhe e nis shkronja në, kur ka dëmme dhe pasaj vje wawi i pa vokalizuar, atër? Nu. Nu. Ashtë e kjartë në lidhe me shkronjë me vokalin e gjatë u? Po. Bukur shumë. Në më thonë, vokali i gjatë u. Vokali i gjatë u formohej kur pas shkronjës e cila kishte dëmme sipër, vjen një wow i vetëm, i pa vokalizuar, pa
fetha, pa kesra, pa damme, pa sukun. Atëher, ky vav, çka na shërben? Na shërben për ta formuar vokalin e gjatë u. Dhe vavi nuk duhet lexuar. Për shembull, nuk guxojmë të themi u ose du. Jo, sepse ti po jep edhe një vav tjetër me sukun. Por lexohet u du, ha? Dhu, ha? Ru e të ngjashme. Kanë ndonjëse pak yard në lidhje me vavin e me vokalin e gjatë u? Jo. Bukur shumë. Kjo ishte e tëra në lidhje me vokalin e gjatë u. Ndërsa, në vazhdim, emisionin do të vazhdojmë një shkruan tjetër. Rikthehemi kështu për të vazhduar me shkronjen e radhës. Në vazhdim do të marrim shkronjen B. Emri i shkronjes B në gjuhën arabe është ba-un. Shkronja B. E vetme ngjan me shkronjen N. Por se shkronja N është shumë e thellë. Ndërsa shkronja B është më e hapur. Kësisoj dhe pikën, ajo kishte lart, kjo ka pikën poshtë. Shkronja B e fillimit ngjon me shkronjen N të fillimit, por se shkronja N kishte pikën lart, ndërsa shkronja B e ka pikën poshtë. Shkronja B e mesit ngjon me shkronjen N të mesit dhe me shkronjen J. Ju lus kujdes. Por se dallon nga ato për arsye se e ka pikën poshtë. Domethënë karakteristikë e shkronjes B është se ajo e ka vetëm një pikë, edhe ato poshtë shkronjes. Ndërsa shkronja B e fundit ka këtë formë. Është më hapur. Edhe kjo sesa shkronja N. Më thon shkronja N është më e mbyllur dhe më e thellë. Ndërsa shkronja B është më hapur dhe nuk është e thellë. Shkronja B kur ka fetha. Pa marrë parasysh cila pozita ndodhet, ajo në fjali duhet lexuar B. Shkronja B kur ka kesra minire, pa marrë parasysh pozitën se ajo ku gjendet në fjali, në fjallë, do të lexuar B. Dhe Albana shkronja B, kur ka damme, pa marrë parasysh pozitën ku ndodhet në fjallë, ajo do të lexuar Bu. Bukur shumë. Më thonë, Bu, B, B, Bu, edhe kemi përmen. Shumë bukur. Kur është vokalizuar, dhe më thonë me fetha, kesra, apo dhamme. Shkronja B. Mundët me qenë në tendinin N, edhe pse zvjen kështu, po mundët me qenë. Më pasaj shkronja B. Mundët me qenë me tendinin N e fillimit, por duhet me jardë elifi pas. Dhe shkronja B e mesit mundët me qenë me tendinin N, por se i shkon elifi. Ndojherë mundët më në ardhe dhe kështu, edhe pse muna me thonë që rol apo fare. Si le dhëtë kjo? Ben. Shkronja B, kur ka të nvinin in. Zakonisht vjen shkronja E? Ben. E vetme. Ndërsa B e fillimit me të nvinin in, asë njëherë nuk vje, ashtu si që nuk vje edhe B e mesit. Por se vje e fundit apo e vetme. Gjithashtu me të nvinin un. Shkronja B me të nvinin un vje e vetme, asnjë her e fillimit, asnjë her e mesit, por e fundit. E fundit dhe e vetme. Ashtu. Jemi të qartë deri këtu? Po. Shkronja B kur ka sukun bëhet
pëzëm këtë formë. Eb. Ha? Ose? Beb. Apo? Kjo bë e fillimit, kjo bë e fundit. Shkronja bë, kur ka vokalin e gjatë u, bëhet? Bu. Bu. E kemi të kjo? Bu. E? Bu. Eksisoj. Ka diçka të paqartë në lidhje me shkronjën bë? Jo. Do më thonë shkronja bë, në gjante me shkronjën në. Për dallim, ishte më e hapur dhe, me një fjallë, nuk ishte e thellë, sigur se shkronja në. Më hapur dhe pikën e kishte poshtë. Shkronja B e fillimit është identike, sikur shkronja N e fillimit dhe shkronja J, porse për dallim prej tyre ka pikën poshtë. Gjithashtu dhe shkronja B e mesit ka pikën poshtë, ndërsa kjo e bën për me u dallu prej tyre. Dhe shkronja B e fundit faktisht ka këtë formë. B me fetha, ben, B me kesra, B, B me kesra B, edhe B me dhamme, bu. Atje përmendëm shkurt. Sikur se që e kemi përmend, edhe të nvinat duhet lexuar shkurt. Por, a duhet të zgjatur sukuni? Jo. Asnjëherë. Eb. Beb. E a duhet të zgjatur vokali gjatë u? Po. Detyrimisht ashtë duhet zgjatur. Atje detyrimisht shkurt, ka detyrimisht gjatë. Ebu me këtë rast, dhe rastet tjera do t'i shohim e së lexuari. Ka ndonjë paqartësi ose diçka që nuk e keni kuptuar në lidhje me shkronjën B? Jo. Atëherë ju lutem, vazhdojmë së lexuari. Muaj me vazhdojmë njëherë? Rob. Bukur? Ber. Po? Zid. Shumë bukur? Bez. Bukur? Web. Shumë bukur. Nida? We. Ju. Bu. Bu. De. Ru. Shumë bukur? Nu. Bej. Nu, bej, v. Nu, bej, nu. Nu, bej, nu. Bukur. E, nu, b, bu, de. Shumë bukur. Enes? Nu, be, en, je, bu, dë, bu, dhu, en, be, je, e, be, i, dën. Shumë bukur. Nida? Be, be, un. B, B, N, B, N, N, B, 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 N. Enis? Nu, B, Dhen, Bej, Dhen, Raj, Bin, Zej, Dhen, B, N, Dhe. Mrekullu, shumë, shumë bukur. Vazhdan i datë lutëm? B, N, Rën, B, Bin. Bukur? N, B, N. Shumë bukur. B, N, N. Bukur shumë. Bu, je, nën. Shumë bukur. Albana? E, nib. Bukur. Neb, dën. Shumë bukur. Dej, nën. Ashtu? Dhen, bin. Po? Nedh, ëran. Ka diçka të paqartë në lidhje me shkronjën B? Jo. Rrethasoj që ka spjeguam? Jo. Në regull, dhe më thonë edhe në të lexuar jeni bukur. Të dashur shikues, kjo ishte e tëra në lidhje me shkronjën B. Wassalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh.